Në parlament patë një gjutë ashpër, nuk di nëse ke pasur mundësinë ta ndjekësh edhe debatin shumë të fortë të kryeministrit, qoftë ditën e mërkurë me deputetin Sula, po ashtu edhe me zotin Gazbardhi, po ashtu edhe ditën e djeshme me zotin Paloka dhe zotin Bujar Leskaj, cilët u morë një vendim dhe u përjashtuan për 10 ditë nga kuvendi. Gjuhë ashpër, tone të larta, ofenduese, ke një koment për këtë? Jeta ime është shumë e vlefshme që të hargjoj një minutë për jetësime duke dëgjuar Ramën apo Sali Berishën në parlament. Dhe unë do t'i ftoja gjithë shqiptarët që të bojkotojnë këto fytyrat konsumuara të cilët nuk mund t'i marrin as një minut nga jeta e tyre shqiptarëve, sepse po kryojnë një precedent shumë negativ. Shqiptarët duhet t'i largohen ekranit vetëm në një rast, kur hapet live me kuvendin e Shqipërisë. Ai është kuvendi i turpit, sepse ai nuk është kuvend i sovranit. Shqiptarët nuk meritojnë ata parlamentarë, nuk meritojnë atë parlament. Por, unë kam lexuar nga media, kam lexuar nga Euronews, nga website-i juaj, nga Facebook-u juaj, sepse ne jemi të lidhur me rrjetet sociale. Ajo çfarë unë mund të them është që përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste janë në nivelin më mediokër të shqiptarëve. Unë do të thoja që niveli këtyre nuk është as nivelin e kamarierëve. Në qoftë se shkonin baret shqiptare, kamarierët shqiptarë flasin 6 gjuhë tuaja, shërbejnë shumë mirë dhe kanë një nivel etike shumë të lartë se sa deputetët pianec të opozitës shqiptare.